Asnjëherë nuk ka qenë më aktuale sakrifica dy prillit në këto 27 vite se sa sot, ka deklaruar ndër të tjera kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha në 26 vjetorin e dy prillit të vitit 1991. Demonstratën antikomuniste ku mbetën të vrarë katër dëshmorët e demokracisë, Arben Broci, Bujar Bishanaku, Nazmi Kryeziu dhe Besnik Ceka. Përpara memorialit të dy prillit, Lulzim Basha ka theksuar se zotimi i tij është dhe mbetet, zgjedhje të lira dhe të ndershme të standardit evropian dhe Republikë Re e Demokracisë, Lirisë dhe Drejtësisë së vërtetë. Asnjëherë nuk ka qenë më aktuale sakrifica e dy prillit në këto 27 vite se sot. Sepse asnjëherë nuk ka qenë më e kërcënuar demokracia, liria për të zgjedhur me votë dhe për të rrëzuar me votë qeverit. Në kushtet e një deliri që buron nga alianca e rinovuar mes politikës dhe krimit, e rinovuar tashmë jo thjesht me krimin politik që përgjaku Shkodrën dhe gjithë Shqipërinë deri para 26 vitesh, por i rinovuar nga alianca e politikës me krimin e organizuar, deliri pushtetarëve të sotëm, thot atë që nuk ja zinë të goja as diktatorit fundit, se demokracia pra mundet të bëj edhe pa opozitën, se zgjedhje mund ketë edhe pa opozitën. Marrëzia që shkaktoi katër dëshmorët e dy prillit dhe 82 qytetarët plagosur nuk ka vdekur. Themelet e demokracisë që hodhëm nuk janë të forta. Republika që u ngrit mbi këto themele plotësoi disa prej detyrave dhe ëndrave të qytetarëve shqiptarë që u ngritën për liri e demokraci dhe të atyre që u flijuan për to. Por tashmë, kjo republikë dhe themelet e saj janë pamjaftueshme për të mbajtur ngrehinën e shpresave dhe ëndrave që burojnë nga gjoksi shqiptarëve të emancipuar, që nuk mund pranojnë asgjë më pak se standardi europian dhe euroatlantik, duke filluar nga zgjedhjet e lira dhe të ndeshme, e në veçanti të rinisë shqiptare, në ballë të cilës qëndron me vendosmëri dhe kulorën e krenarisë rinia e Shkodrës. Ndaj më duket e përshtatshme dhe e domosdoshme përsëri sot para këtij altari frymëzues që përkujton sakrificën sublime të katër dëshmorëve tanë dhe që kujton sakrificën shekullore të shkodranëve dhe të shqiptarëve për liri dhe demokraci, se sot e derin fitoren e betejës që kemi të ndosur me 18 shkurt, zotimi ynë është dhe mbetet zgjedhje të lira dhe të ndeshme të standardit europian dhe Republikë Re e Demokracisë, Lirisë dhe Drejtësisë së vërtetë. Marrëzia duhet dhe do të marrë fund. Masakra a fundit e regjimit komunist i mori Shkodrës katër bitë saj në dy prillin e vitit 91. Sot ky qytet ka përkujtuar dhe ndëruar 26 vjetor në vrasjes së martirave të demokracisë. Arben Broci, Bujar Bishanaku, Besnik Ceka dhe Nazmi Kryeziu. Ceremonisë përveç familjarëve dhe protagonistëve të asaj dite, ju bashkuan dhe kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha. Omazhet u zhvilluan në sheshin me të njëjtin emër, ku ndodhet lapidari ngritur në ndërim të tyre, ku dhe u vendosen kurora me lule.